Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar, vetëm Allahun falenderojmë. Dhe vetëm për Allahut të ndihmë kërkojmë. E lutim Allahun e madhëruar të na falë gjunat dhe gabimet tona dhe e lutim Allahun azza wa jall të na bëjë prej atyre që i bën dobi dia, i bën dobi ajo që Allahu ka zbritur. Dhe Allahu na ruajt nga zemrat e ngurta, Allahu na ruajt nga ato zemra që nuk friksohen dhe nuk dridhen prej Allahut azza wa jall. Të dashur vëllezër, në vazhdimsinë e mësimeve tona, të cilat janë me tematik, orientime dhe udhëzime, të cilat saktësojnë perceptimet e gabuara, akidet ose besimin e gabuar të muslimanëve, të cilët ata e kanë marrë nga njerëz të gabuar, ose si imitim të atyre që kanë kaluar, ose si ndikim shoqërisë tonë tek ata. Tema e sotme është shumë e rëndësishme, si çdo temë tjetër që lidhet me besimin, që lidhet me kuptimin e Islamit siç duhet, sakt. Ka të bëjë me pyetjen që i bëri profeti alayhis salam një robëreshe dhe i tha: "Ejna Allah? Ku është Allah?" Të gjithë ne, edhe fëmijët e vegjël t'i pyesësh se ku është Zoti? Zoti i lartë në qiell. Dhe çdo njeri për nesh kur shpirti i tij ndjen keq dhe do të bëjë një lutje, syt i shkojnë për ku? Për lart, alhamdulillah. Kjo është natyra e pastër që Allah ka krijuar njeriu. E ka krijuar me një natyrë e cila është e pastër me besimin e saj tek Zoti, tek Allahu i madhëruar. Një natyrë e pastër beson se si Zoti nuk ka. Një natyrë e pastër beson se Zoti është në qiell. Dhe kur themi në qiell, nuk i kuptojmë brenda qiellit. Mbi qiell, mbi gjithçka. Profeti sallallahu alajhi wasallam e pyeti këtë robëresh që ishte robëresh e dikujt prej sahabëve, i tha: "Ejna Allah?" Kjo përgjigjet dhe thot: "Allahu është në qiell." Në qiell, fi, që qëllim mbi qiell. Mbi qiejt, mbi qiellin e shtatë, mbi fronin e tij. Mbi fronin e tij. Dhe froni i tij është mbi ujë. Dhe mbi fronin e Allahut është Zoti i lartë. Kush jam unë? Pyetja e dytë. Tha: "Ti je i dërguari i Allahut." Atëherë, sallallahu alajhi wasallam, atëherë thonë profeti, thotë: "Liroje, thotë, se ajo është besimtare. Besimtare e vërtet." Imagjinoni pak si do jetë gjendja e personit i cili nuk e di kush është Zoti. Ja kam mësuar, Zoti pra nuk ka vend. Zoti pra me të shprehje, pra ne nuk i bëjmë Zotit vend. Zoti nuk është si njeriu, si krijesa. Ju i bëni vend Zotit, me këtë lloj dyshimi vjen. Dhe kam mësuar që Zoti është kudo. Jo kudo me dijen e tij. Jo kudo me fuqinë e tij, do kudo. Si Zot. E gjen kudo. Dhe argumentohen me ajetet kuranore të cilat flasin për kë, se Allahu është me ju. Nuk ka dy se Allahu është i treti. Nuk ka tre se Allahu është i katërti. Nuk ka katër Allahu është i pestë. Po me çfarë? Me qenën e tij absolute, hyjnore, është kudo? Apo me dijen e tij, me fuqinë e tij, me mbikëqyrjen e tij, me kujdesin e tij? Argumentet tregojnë se Allahu është kudo me dijen e tij. Me qenën e tij është mbi arshin e tij.
Allahu shkudo me kujdesin e tij, me mbikëqyrjen e tij, me bisedorimin e tij, po jo me qenën e tij, me qenjen e tij hynore. Është e domosdoshme të dimë se Allahu i madhëruar është mbi 7 qejt. Allahu është i larti, i lartësuari. Nga emrat e Allahut Azza wa Jalla është El-Ali, i lartësuari. Allahut i takon lartësimi absolut mbi çdo gjë. Çdo gjë është poshtë tij. Dhe ai është mbi çdo gjë, i veçuar nga krijesat e tij, jo i përzierë me to. Dhe në namazet tona, në lutjet tona, ne ndjejmë këtë ndjenjë, se po lutemi një Zot i cili është mbi ne, është mbi 7 qejt, është mbi gjithçka. Gjithçka është poshtë tij, është nën të. Dhe argumentet janë të shumta të cilat tregojnë për këtë gjë. Se Allahu është i lartësuari. Emri i tij është i lartësuari, i larti, dhe prej cilësive të tij është se ai është i lartësuar mbi çdo krijesë. Lartësi që ka të bëjë me qenën e tij, me qenën e tij. Pra Zoti i madhëruar është i lartësuar me qenjen e tij. Është i lartësuar me mbizotërimin e tij, çdo gjë është nën të. Dhe sikurse është detyrë të besojmë në Allahun se ai ekziston, të besojmë në qenien e tij absolute të përsosur, se ai ekziston, është i gjallë. Ashtu është detyrë të besojmë në mënyrë më të saktë në cilësitë e tij. Dhe cilësia e lartësisë, e lartësimit mbi çdo gjë, është e pandashme nga ai. Të në rregulla. Dhe ne detyrohemi të sqarojmë këto çështje në lidhje me lartësimin e Allahut mbi çdo gjë, dhe ai është mbi arshin e tij, mbi fronën e tij, sepse ka grupe të humbura si Xehmijet, Mu'tazilet dhe Asharit, dhe të tjerë që kanë marrë prej besimit të tyre, që besojnë çfarë? Besojnë se Allahu është kudo. Nëse ti beson, ose dikush beson se Allahu është kudo, në një farë mënyrë ka mohuar argumentet në Kur'anin dhe Sunetin, që tregojnë që Allahu është mbi arshin e tij, mbi 7 qejt, mbi çdo gjë, i lartësuar. Kur thosh çdo gjë, gjërat ndahen në 2 kategori. Pastra, dynja. Dhe çfarë? Pa pastra, pista. Si mund të thotë dikush Allahu është në tualet? Allahu është në keplerat. Është kudo thënë. Pastaj dalin besime të ndryshme të rrezikshme që janë besimet e panteizmit. Futet pra Zoti te krijesa, krijesa ke Zotit, shkrirja. Urdhërat? Po. Thot Allahu Azza wa Jall, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Mëshiruesi qëndron i lartësuar mbi arshin e tij. Nga argumentet më të sakta, më të qarta që tregojnë se Allahu është i lartësuar. Është i lartësuar mbi krijesat e tij. Dhe është pikërisht mbi arshin e tij. Dhe arshi i tij është mbi ujë. Uji është mbi kursi.
Kursiu është mbi 7 qejt. Dhe 7 qejt janë njëra mbi tjetrën. Në qielli i parë nga qielli i dytë 500 vite. Qielli i dytë nga qielli i tretë 500 vite. Derisa shkon tek kursiu Allahut. 500 vite. Dhe kështu vazhdon deri tek arshi i Allahut. Dhe Allahu i madhëruar është mbi fronin e tij. Është e pakuptueshme që mos jetë qartë çështja se kur është Zoti. Ku është Allahu i madhëruar? Ai i cili është gjëja më e madhe për zemrën tonë, më e rëndësishme. Pa ti diçka e pa qartë. Ti diçka që ti nuk e di. Nuk ka argumente të sakta, të qarta. Gjithashtu, thot Allahu Azza wa Jall, a amintum man fi s-sama an yakhsifa bikum al-ard. Ka shumë argumente të cilat Allah i madhëruar i ka përmendur me fjalën fi s-sama. A ju jeni të siguruar prej atij që është në qiell, që ta dridhi tokën nën këmbët e juaj, që është në qiell, kuptimi është mbi qiellin, pra mbi 7 qiell. Se fjala pra parashtesa fi në arabisht nën kupton në brenda, kuptimin dhe mbi. Pra nëse themi në arabisht, pra ku kanë qelcat e mia këtu, dhe kjo është tryeza. Themi qelcat janë në tryezë. Pra qëllimi ku është me këtë në? Është mbi. Mbi tryezë. Jo brenda tryezës. Bosh mbi. Dhe shembulli Allahut është më i larti, sepse Allahu është i veçuar pra nga krijesa. Nuk është i futur në krijesa ose i ngjitur me krijesat. Thot Allahu Azza wa Jall, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Thot për engjëjt. Dhe ata i friksohen Zotit të tyre nga sipër. Pra, ndjesia e tyre që vjen, ndjesia e frikës prej Allahut Azza wa Jall vjen nga lart. Min fawqihim, mbi ta. Thot Allahu Azza wa Jall për Isa alayhis salam, çfarë thot? Ndrit. Që i bëri Allahu Azza wa Jall Isait? Barrafahu Allahu ilay. Allah shpërbleft. Ahsan. Por se Allahu, pra nuk e vram, nuk e kryesua, por se Allahu e ngriti lart tek ai. Kur thot e ngriti, ç'do thot? Nga poshtë lart. E ngriti. Nga poshtë lart. Pra të regon se Allah është lartë, është mbi 7 qiell. Shumë e rrezikshme të besosh të kundërtën, dhe është shumë e dëmshme për besim. Nuk ndjen besoj, nuk ndjen dot ëmbëlsi që nëse ti s'di kur është Zoti, Zoti është kudo. Ose di ose është kudo. Disa edhe të bëjnë qynë atën e mosdijes, nuk na është vërë i qartë. Wa huwa Allahu fis samawat. Dhe Allahu është mbi 7 qiell. Thot Allahu Azza wa Jall, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Ky është nga argument që përdorin ata. Dhe Allahu është me ju kudo që jeni. Surja Hadid, ajeti 4, mani men. Ktheu në surës Hadid, ajeti 4.
Lexoni para kësaj fraze. Dhe Allahu dhe ai është me ju kudo që t'jeni. Ajeti që është, pra, fjalët që janë para këtij ajeti, kësaj fraze të caktuar, dhe fjalët e Allahut që vijnë pas, tregojnë që qëllimi është për dijen e tij. Është me ju, di, vështron, dëgjon. Pra Allahu është me ju me dëgjimin e tij, është me ju me shikimin e tij, është me ju me dijen e tij, është me ju me mbikëqyrjen e tij. Dhe jo me qenien e tij si qenie hyjnore absolute. Dhe nga argumentet që tregon për lartësimin e Allahut mbi shtatëqiejt, mbi forën e tij, është historia e kujt? El Isra wal Mi'raj, Mi'rajit, ngritjes së Profetit sallallahu alajhi wasallam në shtatëqiejt, kur bë detyrë namaz. Dhe tha, ela ta'manuni wa ana aminun man fi s-sama. Wa ana aminun man fi s-sama. A nuk po pranoni mua si besnik të asaj që unë po ju lajmëroj, dhe unë jam besniku i atij që është në qiell, pra mbi qiell. Gjithashtu thot Profeti sallallahu alajhi wasallam, thot irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mëshironi ata që janë në tokë. Pra ku ka qenë në tokë? Pra mbi tokë, njerëzit dhe kafshët, krijesat. Ti mëshiroj ai i cili është në qiell, pra mbi shtatëqiejt. Gjithashtu thot Profeti sallallahu alajhi wasallam, wal arshu fawqa al ma, wallahu fawqa arshihi, wa huwa ya'lamu ma antum alayh. Arshi froni i Allahut, pra arshi në arabisht huwa as-sarir al-malik, krevati, më themi, ose froni i mbretit. Po ne jo të përshkruajmë tani se si qëndron Allahu mbi këtë fron. Kur ne s'kemi mundësi të përshkruajmë vetë fronin si është. Por se në jetën njerëzore, në këtë jetë, mbretërit mbajnë frone, apo jo? Vendin e posaçëm që ata ulen, për treguar madhërinë e tyre, për treguar madhështinë e tyre, për treguar vendin e lartë të tyre. Allahu Azza wa Jall ka krijuar krijesën më të madhe, më madhështore, më të madhe, arshin e vet. Arshin e vet, fronin e vet. Dhe arshi quhet çatia e krijesave. Dhe është krijesa më e madhe. Dhe Allahu është mbi fronin e tij. Dhe këtë fron të arsh ditën e gjykimit do e mbajnë 8 engjëj. Dhe arshi rrethohet nga engjëjt që i bëjnë Allahut tesbih. Dhe i kërkojnë Allahut mëshirë dhe falje për besimtarët. Këta engjëj që janë aq të afërt. Imagjinon çfarë vend veçantë ka besimtari i mirë tek Allahu i madhëruar. Dhe Allahu është qëndron sipër, fok, sipër fronit të tij. Dhe di çfarë ju veproni. Dhe di gjendjen e që ju jeni. Wallahu ya'lamu ma antum alayhi. Pra, edhe pse Allahu është mbi fronin e tij, me qenien e tij, Allahu di çfarë ju veproni dhe gjendjen e juaj. Gjithashtu Ebu Bekri radhiyallahu anhu, kur vdiq i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, tha një fjalë shumë madhështore. U tronditën sahabët. Nuk besonin që i dërguari i Allahut droi jetë.
sa Umeri radhiyallahu anhu ishte ai që u trodit më tepër dhe tha kush thot se i dërguari Allahut ka ndruar jetë ja preva kokën. Ai ka shkuar takoi Zot me ti të kthehet prapë. Ebu Bekri radhiyallahu anhu lexon ajetin kuranor të njohur: "Wa ma kana Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul." Dhe Muhamedi e ka përdorur Umerin dhe tha: "Umer, ndalu." U drejtua nga sahabët, nga muslimanët dhe i kujtoi ajetin kuranor dhe Muhamedi nuk ishte vetë se i dërguar dhe ka pasur të dërguar sikurse dhe ai që kanë kaluar para. Dhe nëse ai vdes ose vritet, a do e lini fen tuaj? Thot Umeri radhiyallahu anhu, këta jetë unë e dija. Po kur e ngjova atë moment, sikur atë moment ai spriti. Mu duk, e kisha harruar. Dhe thot Abu Bekri radhiyallahu anhu: "Wa man kana ya'budu Allah", dhe kush ishte ai i cili e adhuroi Allahun, adhuron Allahun, fa inna Allaha fi s-sama hayyun la yamut. Ta di se Allahu është në qiell, pra mbi 7 qejt, i gjallë, nuk vdes kurrë. Dhe kush adhuronte Muhamedit alayhis salam, ta di se ka vdekur. Do të çështë. Kjo fjalë që tha Abu Bekri radhiyallahu anhu dëshmon se besimi i tërë sahabëve, besimi i sahabëve ishte besimi që Allahu është mbi 7 qejt. Gjithashtu u pyet Abdullah ibn Mubarak, thot, si e njohim Zotin tonë? Abdullah ibn Mubarak ka qenë nga tabinët dhe nga dietarët e mëdhenj. Allahu më shëroft. Thot, si e njohim Zotin tonë? Është pyetur. Dhe i thot: "Innahu fawqa as-samahi 'ala al-'arshi ba'inun min khalqi." Allahu Zoti ynë është mbi qejt. Ba'inun është mbi qejt, mbi fronin e tij, ba'inun, i veçuar nga krijesat e tij. Dhe kuptimi është i lartësuar mbi arshin e tij, me qenin e tij, i veçuar nga krijesat, dhe nuk ngjan me Allahun Azza wa Jall asgjë dhe as diçka prej krijesave të tij. Dhe nuk kemi të tre, dy gjëra janë: krijuesin dhe krijesat. Lejse kemithlihi shay huwa as-sami'ul basir. Nuk ka si shembulli i atij dhe ai është dëgjuesi, shikuesi. Ne e kemi detyrë të pranojmë, të aprovojmë atë që Allahu i madhëruar ka lajmëruar dhe ka pranuar për veten e tij, prej emrave dhe cilësive të tij. Në Kur'anin tham lart. Gjithashtu prej asaj që ka lajmëruar i dërguar i Allahut për Zotin e tij. Çfarë na ka lajmëruar? Se Allahu i madhëruar ka këtë emër, ka këtë cilësi, e kemi detyrë ta pranojmë, ta aprovojmë, ta besojmë. Sikur se besojmë në Allahun Azza wa Jall. Dhe sikur se ne largohemi nga përngjasimi i Allahut si qenie me ndonjë krijesë tjetër, ashtu largohemi
distancohemi nga çdo lloj përngjasimi në lidhje me çfarë? Me cilësitë e tij që ai ka. Për shembull, kur Allahu thot lejse kemithlihi shay, nuk ka si shembull i tij, dhe ai është dëgjuesi, shikuesi. Po është njeriu dëgjues? Është njeriu dëgjues, dëgjon? Themi njeriu është dëgjues, po. Është shikues, është. Po çfarë themi në këtë rast? Pra ku është qëllimi? Nuk ka si shembull i tij, asgjë. Por Allahu thot, po ai, dhe ai është dëgjuesi, shikuesi. Në emërtim janë të njëjtë. Në kuptim, në brendësi, në vërtetësi, në realitet janë të ndryshëm. A mund thuash dëgjimi i Allahut është njësoj me dëgjimin e krijesave? Kur dëgjimet e krijesave me njëra tjetrën nuk kanë barabarta. Po, ajo është diçka që i bashkon gjithë krijesat që janë të meta dhe të mangëta. Po do të them që dëgjimi ose shikimi i shqiponjës nuk është barabar me shikimin e njeriu. Ose shikimi i bufit nuk është barabar me shikimin e një zogu tjetër. Ose shikimi dhe perceptimi i një ujkut nuk është barabar me perceptimin e një lepurit. Ku midis krijesave themi që ka ndryshim në dëgjim, dhe jo ndryshim i pakët ose i vogël, po ndryshim shumë i madh. Për shembull, ne shikojmë kafsh që perceptojnë që ka poshtë borës. Një parë dokumentarit, vjen dhelpra, e di, ngjon. Po ky dëgjimi nuk është dëgjimi si një joni. Sa unë gjë mund të ketë në tokë, ti dhe unë se gjojnë dot. Ne, se gjojnë. Bufi e gjojnë. Që ka në borë. Ose dhe pra e di. Me që mund të ketë, së të quajmë. Nuhatje, apo perceptim tjetër. Shqiponja shikon, themi kilometra. Kurse ti nuk shikon dot. Pra, kalojnë 100-200 metra, ti nuk dallon njeriu. Pra ka kufizim, midis tesh. Dhe kur Allahu i madhore thot, bel yedahu mabsutatan, dy duart e tij janë të shtrira. Dhe e krijova Ademin me dorën time. Ata thojnë, ju përnjësoni. Po pse përnjësojnë? Ata e përnjësojnë dhe kur themi Allah është dëgjues e shikuesi. Pse ke dora ne përnjësojnë dhe këta nuk përnjësojnë? Se ka dhe për të që i mohojnë dhe këto cilësi. I nxjerrin nga vërtetësia e tyre, thot dëgjues pa dëgjim. Shikues pa shikim. Mohojnë Zotin. Janë ekstremet e xehmijes. Pra xehmijet, ekstremet të grupeve. Dhe ka për tyre që pranojnë, aprovojnë dhe besojnë 7 cilësi. Dhe kjo është e gabuar. Nëse Allah thot dorë ka, po si, atër e kthehemi ke fjala Imam Malik, rahimahullah, që vjen me një rregull që vlen për çdo cilësi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Mëshiruesi që ndroi mbi arsh. Imam Malik ishte në xhami, po shpjegonte në zëzën e tij këtë ajet kuranor. Allahu që ndron mbi arsh, lartëson mbi arsh. Njëri erdhi dhe e pyeti, si qëndron? Kejfe? Si qëndron? Atëherë Imam Malik tha,
Të besojmë se Allahu qëndron, lartësohet mbi arsh është detyrë. Është detyrë. Ta dim vërtetësinë e saj është e pamundur. Nuk mund ta dim. Të pyesim se si është bidat. Është risi në fe. S'ka pyetur selefët si zbret Allahu në qiellin e dynjas. Si qëndron Allahu mbi arshin e tij. Këto janë pyetje të gabuara. Këto janë pyetje të cilat janë bidat. Pra ti sikur se nuk pyet si është Allahu? Pra si është Zoti? Përtyrimi i Allahut. Pyesim? Jo. Ashtu nuk lejo të pyesësh për se si janë, pra se si janë ose si ngjajnë, si janë mënyra, forma e cilësive të tij. Si është syri i Allahut? Si është dora e Allahut? Si është, Nuk lejohet të japim formë, tekif, mënyrë. Nuk lejohet për njësimi. Pra në është rregulli i përgjithshëm, besojmë në emrat e Allahut Azza wa Jall dhe cilësitë e tij pa i përngjësuar. Pa i dhënë formë dhe mënyrën se si, tekifin. Pa shëmbulluar dhe pa i mohuar. Dhe pa i mohuar. Prandaj është shumë rrezikshme të kesh një besim të gabuar në lidhje me emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall. E di pse? Ai sa shkon njeriu në një grad, aleikum selam, që ai nuk adhuron Zotin e vërtet. Prandaj një nga selefët kanë thënë, grupe të humbura që kanë humbur në lidhje me besimin në emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall, besojnë dhe adhurojnë një Zot tjetër. Që Allahu se ka përshkruar në Kur'an, se ka cilësuar në Kur'an, as në hadithe. O i mohojnë, o i përgjasojnë, o japin shëmbulltyr tjetër, o japin formë dhe mënyrë. Kjo është një tematikë që ka libra, ka orë të tëra mësimesh në universitete që shpjegojnë, ka libra që janë shkruar të veçanta, specifike, në lidhje me rregulla që ka të bëjnë me besimin në emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall, por se shkurtimisht përmendëm disa rregulla në lidhje me besimin në emrat dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jall, pikërisht në lidhje me lartësimin e Allahut mbi fronin e tij, mbi arshin e tij, mbi krijesat e tij, mbi çdo qiejt. Sepse ka një besim të gabuar i cili pranon dhe thot se Allahu është kudo me qenien e tij. Dhe ky është i besim i gabuar. Mohon argumentet që tregojnë se Allahu është i lartësuar mbi arshin e tij, i lartësuar mbi çdo qiejt. Me ka që mbyllë se ndoshta ju lodha, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.